dhe kam me qindra video në YouTube që i kam vënë sikur më thoshte shpirti që mbase një ditë do ndashim, do ishim bashkë dhe doja që ajo të kishte këto kujtime. Dhe çuditërisht ato kujtime të vogla, si thua, video, skeçe, komedi, kështu gjë që i kemi ndërtuar me Dejan apo këngë që i kemi bërë në shtëpi jashtë, kanë influencuar shumë që ajo të qëndroi shumë e lidhur me mua. Sepse ajo i kujton të gjitha ato momente dhe gjithmonë më thot me sinqeritet që Dedi thot ai jam kaq e lumtur që ti thot ke bërë kjo që jam, sepse unë e shtyja studionte piano, të këndonte, domethënë inspiroja botën e saj emocionale sepse e pashë kishte një talent madh, aktrimin, baletin, të gjithë ato që duam gjë. Pra kam marrë edhe nga ti. Që duam fëmijët e vegjël. Mendon që ka ndikuar në ndarjen tënde me mamën e Deas, ndarja e prindërve të tu? Ka qenë një lloj përsëritje e jetës tënde si fëmijë? Si ndarja e mamës? Ndarja me nënën e Deas, domethënë mendon që ka qenë një lloj përsëritje ose e historisë tënde kur ke qenë fëmijë? Pra prindrit e ndar, ka ndikuar kjo gjë? Ishte një dodhi që se mora mirë shumë, pasi nuk doja që Deja të kishte të njëjtën fat eksperiencë që kisha unë. Por e kuptova në një pikë, e kuptova që s'kishte ç'të bëja më për këtë gjë. O do që ndroja për shkak të luftoja kot pa lidhje, e kupton, sepse gjoja po luftoja për Dejan kur Deja ishte shumë mirë, maman në rregull, i vetmi problemi ishte që ne të dy nuk po e gjenim bashkë një tjetër. Po kur u ndam, ishim më të qetë. Pasi çdo njeri si duket do vi ka një pikë që okay, duhet ta respektosh tjetrin në vendimet e tij. Është e vështirë, është e dhimbshme, nuk kalohet kollaj, di shumë njerëz që mbase me vite apo kurrë nuk mund të gjejnë më atë që kanë pasur, por kanë njoh njerëz shumë të fortë që më kanë dhënë mësime dhe më kanë treguar se si pavarësisht ndarjes me atë zonjë ti do jesh gjithë jetën sepse ke një fëmijë bashkë, domethënë çdo gëzim të fëmijës tënd. Si e më burri saj po je babai Ideas. Do jetë urdhë? Si e më bashkëshorti saj po je gjithmonë babai Ideas. Babai, pra do jemi bashkë, që duhet të ruajmë patjetër miqësinë dhe marrëdhënien shoqërore dhe inatet dhe gjërat e vogla që na ndan, do të zhduken pasi ne kemi kaluar mjaft vite të bukura me njëri tjetrin, e kemi ndihmuar njëri tjetrin në momente të papesueshme për ne, që edhe mund t'i kapërcenim apo jo, dhe kemi bërë